Konfederata Sindikatave të Shqipërisë akuzon Ministrinë e Arsimit se është kthyer 23 militantësh, me të cera partia dhe doktor shkencash të diplomuar në kioskat private të Tiranës, Fierit dhe Shkodrës. Sipas Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë, Ministria e Arsimit, në kundërshtim me ligjin për profesionet e rregulluara, zvarrit për vitesh miratimin e urdhrit të arsimtarit, si e vetme shpresë për të kthyer dinjitetin punonjësve të arsimit. Konfederata e Sindikatave të Shqipërisë prej vitesh e ka ngritur këtë shqetësim, por Ministria e Arsimit, pavarësisht kush ka qenë krye të saj, thekson deklarata, nuk e ka miratuar këtë urdhër. Skandali shkon edhe më tej, sipas deklaratës, pasi Ministria e Arsimit përmes disa pseudo-sindikatëve fantazëm, me të cilat ka lidhur marrëveshje bashkëpunimi dhe kontrata kolektive, ka krijuar shoqata dhe fondacione që kanë marrë të drejtën nga Ministria e Arsimit për të trajnuar dhe për të dhënë kredite për arsimtarët. Ky është një skandal i paprecedent, thekson Konfederata, që në përkëmb dinjitetin e arsimtarëve dhe vënë dyshim aftësinë e tyre në punë, teksa shumë arsimtarë janë të shkolluar përpara viteve 90, kur nuk ekzistonin ende kioskat private. Arsimtarët detyrohen të paguajnë nga rroga e tyre vogël për të marrë pjesë në ato trajnime, ku në fund marrin kredite nga disa njerëz anonim me aftësinë vetme të serën e partisë. Kjo është një skemë pasër vjedhje krimi ekonomik, theksohet, pasi këto trajnime Ministria e Arsimit e ka detyrim ligjor t'i bëjë vetë falës dhe jo t'i japë me konsension. Ministria e Arsimit ka të gjithë kapacitetet njërzore dhe materiale që trajnimet arsimtarve t'i kryjë pasi detyrim financiar. Si që nëllë aktualisht, Konfederata Sindikatëve të Shqipërisë fton mësuesit të denoncojnë faktin se detyrojnë që të marrin pjesë në trajnime fiktive që rëndojnë dhe ekonominë e familjeve të tyre.